Asalamu alaikum të nderuar dëgjues të radios Dituria Islame. Ju përshëndesim edhe një herë nga studio në Prishtinë dhe së bashku jemi në emisionin Jeta me Kur'an me profesor doktor Hafiz Hajreddin Hoxha. Dhe do të vazhdojmë pjesën e tretë të programit Kur'ani dhe epidemitë gjatë shekujve. Kështu është titulluar kjo pjesë e tretë e programit dhe ky vazhdim i këtij emisionit të sonte. Ne duke ju ftuar sigurisht të gjithë juve që dëshironi të bëni pyetje, kryesisht ju lutem që të bëni pyetje të rreth temës, për të cilat pyetje do të marrim përgjigje në pjesën e fundit të programit, kur do të përfundojmë komplet trajtimin e kësaj teme të cilën e kemi marrur së bashku. Prandaj ne pa humbur kohë kalojmë fjalën tek profesor doktor Hafiz Hajreddin Hoxha për të nisur pjesën e ardhshme të këtij emisioni. Faleminderit moderator. Selamun aleikum vëllezër dhe motra të ndershëm. Mirë se vini përsëri në pjesën e tretë të këtij emisioni ton. Pak ndoshta netra do të jetë pak më e gjatë, se është tema ka natyrën asaj. Kur'ani dhe epidemitë gjatë shekujve. Tani, ne po mundohemi dhe thot me këto ajete kuranore që të zbulojmë se a ka Kur'ani lidhje me jetën tonë. Kur'ani është libër aktual dinamik. Me fjalë tjera, Kur'ani është duke na bajtë edhe gajlet tona. Si libri i Allahu xhaleshanuhu, dhe thot a ka zgjidhje në Kur'an. Për mendimin tim, po padyshim hiç, po dhe mendimin e shumë dietarëve. Mirë, po për dikon ndoshta nuk ka. Për dikon ndoshta aty këtu, e tani ti shohim këto ajete çka po na flasin dhe pastaj do të bindemi të thot me këtë përgjigjen që thash më herët, që për çdo problem, për çdo krizë njerëzore, zgjidhja është në Kur'an, shërimi është në Kur'an dhe dalja nga ajo krizë, çfarë do qoftë, është në Kur'an. Thot Allahu xhaleshanuhu në surën Al-A'raf: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. صدق الله العظيم. Që në përkthim, janë mundu kështu më përkthye. Ata, fjala është për Beni Israil, për gjeneratën dhe thëtë popullin Beni Israil, dhe fjallë tjera për qifutët, po Hazreti Musës, Hazreti Daudit, po e të Hazreti Isës, fjala është për ata, popull problematik, gjatë historisë. Sa i ka thonë pejgamberëve të aty? I kanë thonë, ata thanë, me çfarë do argumenti të na vish, o Musa, që me ti të na ma gjepsesh, dhe me thonë, këtë argument, si kitë vërteta këta argumente, po mundohesh ti me na bos të hire, me na ma gjeps. Po mundohesh ti me na largun nga feja. Ata po flasin, çfarë do argumenti ti me na pru? Me na ma gjeps neve, me na bos të hire neve, me na largue. Ne, ata të ka thonë, nuk do të besojmë ty. Ne nuk do të besojmë ty. Ky është e vendimi atyre. Atëherë, Allahu po thotë, për shkak të mohimit, për shkak të refuzimit, për shkak të kokëforësisë, për shkak të këtij qëndrimit dhe thot, jo njerëzor, jo fetar, po ne lëshuam kundër tyre. Këtu më tash, ne dërguam kundër tyre vërshimin, tufan. Po është një koment tjetër, që këtu do thot, komentatorët e Koranit e kanë përmend, kemi dërgu për ata epidemitë ndryshme, që me fjalë tjera është lija, që sot na kemi përmend, po në anglisht i thojnë smallpox, apo chicken pox, po smallpox është tjera. E përkthyne, ne kemi dërgu ata për ata tufan, është komentuar me vërshime me ujëra,
po edhe me këto epidemi, kemi dërgu për ata dënime, do të thotë nga insektet të ndryshme me karkaleca, kemi dërgu dënime për ata, do të thotë rriqëra, insekte dëmtuese, po edhe koment tjetër të këtij insekti janë morrat, po më falni, do thotë, kemi dërgu kundër atyre edhe bratkoca, po kemi dërgu edhe për ta, do thotë gjak, runa zot. Fakte të gjalla, njëra pas tjetrës, fakte të gjalla, po ata njerësisht mbanin kokëforci shumë dhe ishin katar shumë. Do me thënë popull i pa përmirësueshëm, popull i pa ndëgjueshëm. Po. Këto epidemi që kanë ndodhur gjatë shekujve, edhe na sot çka jemi duke përjetuar këtë epidemi, po pandemin e këtij virusit, të shumë viruseve tjera të SARS-it, po të risinit, po të H1N1, do me thonë të virusit të smundjeve të derave spanjolle, apo të shpezve, apo e tjera që kanë qenë më herët, lloj-lloj viruse, të janë pandemi të ndryshme, që Allahu xhaleshanuhu e dërgon këto pandemi, po më thonë kjo është një koment fetar që na nuk e largojmë. Shkaku i veprave të këqija, shkaku i sjelljeve të këqija të popullit, të njerëzimit, shkaku do thotë i amoralitetit, shkaku i humbjes së besimit, shkaku i zullumit të madh, shkaku i mbytjes, shkaku i anashkalimit do thotë atyre të varfërve, shkaku i padrejtësisë, shkaku do thotë i mbytjes së pafajshme, shkaku i shkatrimit, shkaku i armëve kimike, do thotë, po Allahu xhaleshanuhu me madhninë e tij dhe me ushtrinë e tij speciale, qysh ka dërgu më herët këto ushtrit, këto do thotë pandemi, me vërshime popullit Firaunit, Beni Israelve, që lumi Nil, do me thonë lumi madh apo është ai në deti, po, do thonë, ka dalë nga shtrati, saqë do thotë i ka fundosur edhe shtëpiat e tyre që ka pas në atë kohë. Edhe s'kan mujt, do thotë, me ujë kanë qenë gjithmonë, sikurse tsunami që ka po jo me atë vërshim të madhe, po dhe tufani e merr atë kuptim, domethënë, po, që natë kanë ndajtë mërë shtëpiat e tyre si dënimi Zotit xhaleshanuhu, po, në kam, as ullur, as duke pushu me fjetë, po kanë ndajtë në kam, dënim nga Allahu xhaleshanuhu. E pastaj po vazhdon ajete tjera, me njerë ka nërë të Musa, a.s. populli Beni Israel, o, ja Musa, ud'u lana rabbek, lutje Zotit ton me na largu nga kjo krizë. Po Musa a.s. duke qenë pejgamber, i mëshirshëm, i butë, po, lutët nga Allahu xhaleshanuhu dhe ndalet tufani. Dhe fillen jetën normale. Mirë, po përsëri ata kthehen në gabime, përsëri kthehen në zullume, përsëri kthehen domethënë në zullume, në refuzim dhe në mbytje, po atëherë Allahu xhaleshanuhu çka çon dënim tjetër, sankcion tjetër, karkalecat. U shkatron atyre fushat, u shkatron atyre do thotë të mbjellura, u shkatron atyre bereqetet, ushtria karkalesa edhe është ushtri e madhe dhe e rrezikshme, do thotë edhe kohët fundit edhe në Arabi këtu, atë në ardh nga Arabia Saudite, edhe këtu në Katar të na, do thotë dalin shpesh ata, dhe kemi pana, po që do thotë është edhe ushqim që i ha, do thotë është halal, disa dhe hande kush mundet, po, mirë po, me përni vetëm kohë e dërgon edhe Allahu xhaleshanuhu si dënim. Kur e ka dërgu këtë ushtrit karkalesave, ja Musa, na marrum bre, shtëpi tona, fusha tona, të mbjellura tona, të korrura tona, do thotë çka më bë, drithra tona, jemi në rrezik, lutje Allahu xhaleshanuhu me largu këtë dënim. Allahu xhaleshanuhu e ndal me lutjen e Hazreti Musës. Kështu flasin komentatorët e Kuranit. Po, mirë po, pastaj vazhdon zullumi. Përsëri Allahu xhaleshanuhu çon pandemi tjetër, i çon morrat, liçrat. Saqë nuk jetë kush pa u infektuar me këtë smundje. Tër kafshët, tër populli, do thotë infektohen nga këto insekte, o runa zot, dënim, do thotë i papërshkrueshëm. Këto edhe janë të përmendura edhe në Tevrat,
në dhjatën e vjetër, do thotë të testamenti vjetër të jahudit, janë të përmendura edhe këto do thotë dënimet e mëdha që ku ka thënë Zoti xheleshanu që kanë ndodhur dhe janë të verifikuara shkencërisht. Pasi që e ndalë thotë këtë dënim, ja Musa përsëri vin ata, atëherë Allahu xheleshanu i donën përsëri, ata kthejnë gabime, ma qënë brëtkocat. Brëtkocat, sa që nuk ta merë mendje shumim i jashtëzakonshëm. Brenda në shtëpi, jashtë në shtëpi, brenda në tesha, në për end që i kam përdorë me gatu, në për dhoma fjetjes, në fusha, kanë qenë do thotë dënim i Allahu xheleshanu që nuk po merr mendje. Dalën te Musa, shkojnë te Musa alayhis salam, dalë për një kohë ky dënim. Po apet kthehen me kryenësi, me kokëforci, atër Allahu xheleshanu a çon edhe atyre gjakun. Çka është kjo meselja e gjakut? Të gjithë Kur'anin, do të thotë komentatorët, edhe ulëmtimet tonë, edhe që kemi lexuar dhe duke përgatit këto emisionet, po janë shndru bunarët në ujë të kuq, të papishëm. Ujin e pishëm e ka marr, do thotë janë shndru në ujë të kuq, në gjak janë shndru, po është i papishëm, i papërdorshëm. Edhe ne i kemi vërtetuar me disa fotografi këtu në moment, sot as ditë që kanë ndodhur edhe në Turqi, edhe në Afrikë, po do thotë runa zot çka është, një zot e din. Tash mundohet dikush me komentu aspektin fizik e kimik, anekdina mirë, po kjo nuk është normale. Kjo nuk është normale me thënë, po ajat mufassalat Allahu po thotë. Argumente dhe fakte, një mas një, përsëri nuk kanë besu. Dhe thëtë, ne një koment fetar që mundemi me dhanë, shkaku i këtyre pandemive është edhe zullumi madh. Lufta e madhe në Siri që 2019 ka filluar, tash që 9 vite, 10 vite nuk ka gjendje sot bota për me ndarë. Zullumin, luftat e pafajshme në Yemen, në Libi, mbytja e muslimanëve në Egjipt, mbytja e vëllezërve tanë në çka thash në Yemen, në Libi, e në Afrikë, po, e në vende tjera në Myanmar, në Burma. Bota nuk po reagon, komuniteti internacional dhe me thonë, nuk po reagon për me ndalë këtë zullum. Nuk po reagon. Po heshtin, po shohin, po jenë bërë dhe thë lajmet shumë gjë normale, askush nuk po reagon, dhe kanë mundësi me ndalë dhe zullumqarin, mirë po, nuk po reagojnë. I vetmi që për ngritë zanin për këtë zullum, po qofte i zullum dhe thët, i cilin çdo shtet, është Recep Tayyip Erdogan, presidenti i Turqisë. Allahu xheleshane ruajt. Presidenti i muslimanëve, lideri shpirtëror i muslimanëve në këtë kohë që kem shpresë që hajde më të bëhet shkaktar për paqen e përgjithshme në botë. I vetmi që po mundohet, do thotë, dhe i guximshëm dhe me trimëri, me izën të Allahu xheleshanuhu, dhe po ndërhyn dhe po kryen punë. Po normal vetë është. E ka nevojë edhe për dikon tjetër. Po, kemi pas shpresë mëdha që kryeministri i Malezisë, Mahathir Dr. Mohamedi, po Dr. Mahathir Mohamedi, apo Enver Ibrahimi, zëvendësi i tij, po apo i Pakistanit, po Imran Khani e tjerë, mirë po presim. Po presim. Prandaj këta pandemit është një koment. Nuk po dojmë tani me spekulua për komente tjera që dhe ajo ka vend luftë biologjike. Do më thonë shteti ndaj shteti, superfuqi ndaj superfuqie tjetër. Dhe këtë çka po flasim i kemi do thotë çka me argumente. Dhe argumentet më freskëta i kemi në këtë çështje, do thotë miliarderët e mëdhtë të botës si Bill Gates e tjerë ulumtoni dhe kanë po prediktuar para 10 viteve që kanë deklaruar që dekada e ardhshme do të ketë luftë biologjike ndaj shtetit. Po një virus me e krijuar në laborator dhe me aktivizuar mjafton më shumë se një bombë atomike. Mjafton dhe është më e rrezikshme se një bombë atomike. Mos kemi me pas bomba atomike, po virus. Këtë ka deklaruar vetë Bill Gatesi. Po disa studimet më të hershme që në Kinë fillojnë në qytetin Wuhan të Kinës,
aktivizimi i këtij virusit, po studimet e marrshme janë prediktuar dhe shkencëtarët po biologjik kanë folë dhe kanë prediktuar që është përgatit më herët. Ka vend për komente e tjera. Po na po mbahemi në atë komentit ton fetar ku jemi do me thonë sigurt që çka po bëhet, zullumi, padrejtësia, mbytyja, këtë kundër Kuranit, atëherë dhe na jena bë, do thotë përgjithësisht sot bota, si populli Beni Israil me zullume me gabime, me gjunahe, edhe Allahu xhaleshanu çu ka thua atyre pandemi, u ka thua do thotë lloj-lloj insekti, lloj-lloj virusi, lloj-lloj lije, lloj-lloj problemi, edhe neve Allahu xhaleshanu huruna zot me ka thua këtë dënim. Vend ka për komente tjera. Po koha tani do të dëshmon se kush është ai i cili e ka çpik apo e ka aktivizuar, edhe pyetja e madhe që nuk ka përgjigje, ku janë shkencëtarët e botës? Ku janë profesor doktorat? Ku janë ulumtues të mëdhej, mos me mujt me gjetë do thotë edhe ilaçin, edhe vaksinën për këtë sëmundje. Çka po fshifet pas skenave? Çka po fshifet? Vetëm Allahu xhaleshanu e din. Vetëm Allahu xhaleshanu e din. E prandaj, për këtë çështje, Kurani neve na ka dhënë masa preventive. Dhe na i drejtohemi shoqërisë me këto masa preventive, do thotë për me mirë mbrojt veten tonë, shoqërinë tonë, familjet tona, edhe popullin në përgjithësi, Kurani ka dhënë një sër rekomandimesh, do thotë që na të përmbahemi këtyre rekomandimeve dhe udhëzimeve, në sa i përket të shëndetit të njeriut dhe ushqimeve të ndryshme. Nëse na i përmbahemi këtyre ushqimeve, atëherë ne nuk do të kemi, do të thotë me izin Allahu xhaleshanu, rrezik. Ne do dalim nga rreziku, sepse po i përmbahemi dhe po i përfillemi atyre udhëzimeve që Allahu xhaleshanu na ka dhënë. E një prej atyre udhëzimeve tani që na e kemi përgatitur është Kurani dhe ushqimet e ndaluara dhe të dëmshme. Prandaj për me evitua pandemive, smundjeve gjitse, e viruseve të ndryshme, problemeve shëndetësore, Kurani neve na mëson në këto ajete ku tani e kemi edhe ajetin e fundit do të përsonte kështu: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. Që në përkthim, po do të thotë, kjo është receta kuranore për evitimin e këtyre tani problemeve dhe për mirëmbajtjen e shëndetit, jetës dhe se si do të largohet këto pandemit nga mesi. Kjo të recet kuranore, kjo është katalog kuranor, hynor, i shpallur nga Allahu xhaleshanu. Çka po thotë? Undalohet rrepsisht ngrënia e coktines, pimja e gjakut apo ngrënia e gjakut, mishi i derit, asaj kafshë që është therrur, jo në emër të Perëndis. Mishi i kafshës që është lidhur në fyt e ka plas, ka ngordh domethënë. Mishi i kafshës që është rrah, shumë është rrah, e ka ngordh nga dajak. Mishi i asaj kafshë që është mbytur nga të rrëzuaret, orzu nga nal. Mishi i asaj kafshë që është mbytur me brirë nga kafshë tjera. Mishi i asaj kafshë që është mbytur nga egërsirat, e kanë mbyt. Përveç atyre që ju i prejnë para të ngordhën, po me gjetë në ajo që i ka ra pinalt, apo nga egërsinat, i keni gjetë ala gjallë pas e me ngordh, atër lejohet do të me prej edhe lejohet me ngordh.
atëherë u ndalohet përsëri juve ngrënia e asaj që është terror, e asaj kafshë që është terror për ndër të kryqve, të kryqave, për të kryqve, për ndër të fatit, me njete të ndryshme, dhe të kërkuarit të fatit me fallë. Të gjitha këto që përmendëm janë mëkate, janë gjunahe. Sot Allahu po do dëshpërohen ata që nuk besojnë dhe kanë humbur çdo shpresë që ju prishin dispozitat e fesë tuaj. Me këto shpallje Allahu që i ka shpallë në suratul Maide, kur i kanë dëgjuar këto ajetet, ata jo besimtarët janë ndërzuar, janë dëshpëruar shumë se mo kanë thonë besimtarët shumë vështirë është për mi largu nga rruga e drejtë. Janë ndërzuar shpirtnisht ata. Prandaj Allahu po të mos u friksoni prej tyre, por friksoni nga unë, ndruani vetëm prej meje. Allahu po thot, sot u apërsosa dispozitat e fesë suaj, sot i kompletova dispozitat e fesë suaj dhe u aplotësova dhuntin time ndaj jush, çka pata ndër plan Allah për të mirën juaj. Allah thot sot e bona unë komplet, jam i kënaqur që feja islame të jetë feja juaja. Feja në islam e kom pëlqy, me qenë fe e juaj dhe as në fe tjetër, por kushdo që të jetë tash. Pasi ka përmend listën që ndalohen këto ushqimet, rastet krizave, dhe rastet të krizave të ndryshme, kushdo që të jetë i shtrënguar nga uria, e han nga këto ushqime që i përmendëm, nga uria, nga krizat e mëdha, jo më knaq, jo më do thot më mungop, Allahu xhaleshano po të nuk kam ka. Son gjuna, se Perëndia është palës dhe mëshirues. Këto ishin ajetet që duhet na me mësu dhe fëmijëve tanë, edhe gjeneratave tona, edhe çdo kujt. E prandaj, ti shohim tani edhe këtu në listë disa ushqime që Allahu i ka ndaluar, dhe anën tjetër ti shohim edhe popuj tjerë çka po bëjnë dhe çka po i thënë urdhrat e Allahu xhaleshano, e pastaj edhe mos habitemi pse këto dënimet, këto pandemit dalin ata. Gjitha këto që ka ndaluar në shifni, dikush i konsumon për pije, gjaku. Është ndaluar për ju softina, gjaku, mishi i derit. Gjitha këto çka pi shifni, kafshët e ngordhura, janë të ndaluara rrepsisht. Po dikush edhe po i përdor, dikush edhe po i han, po i thënë këta ligjet koranore. Këto e gërzirat, që janë me kthetra, e me dhëmballa, që ushqen me mish, po, që i kemi në foto këtu, nga shpezet, nga kafshët tjera, të gjitha janë të ndaluara, pse janë të ndëmshme dhe që ushqen me mish, janë të ndaluara me fjalët e Muhamedit alayhi salatu wassalam, që nuk bën me i hangër këta. Deri, ushqimi më i ndaluar dhe më i dëmshëm, shkencërisht, në çdo kohë, në laborator, është i konfirmuar, po, që do thot, është i dëmshëm. Pse? Shumë dëme ka, shumë ka që ka të flitë. Mirë, po populli, sëri vazhdojnë konsumojnë. Shifni këto ushqimet, to që zvaritën e për tokë, llojet e gjarprinjve. Gjitha këto do të jenë të ndaluara me fe, me hangër. Jenë haram. Po. E mirërisht, për fat të keq, disa popull aziatik, si Kinez, si në Vietnam, si në Tajland, e tjera, po këta ushqime do thot nuk dojnë me nibre për këta ushqime që i përdorin. Dhe mu kërkoj ndjes pak për publikut, për këto skenime do thot që janë rëndë ndoshta pak mirë, po është rasti i komentimit, është rasti do thot i ligjëratës shkencore që duhet me ditë çka është e lejuar dhe çka nuk është e lejuar. Prandaj gjitha këto që ka pishovim jenë gjithë antihumane, njerëzore, nuk të regojnë edhe mëshirë ndaj kafshëve bre, që ka bëjnë këta bre, se si ushqenë bre. Ata popujt aziatik bre, Zoti boftajër bre, gjalli mbysin bre, gjalli përgjithin bre, gjalli shtin në ujtë val bre, gjallu arjepin likurat bre, kuen nga ata organizatat bamirëse, apo ata organizatat për drejtat e kafshëve, a kanë zanët, a e gjallët. E prandaj Allahu xhaleshanu mos u habitni pse që në këta pandemi e dënim, sepse nuk jenë të kujdesshëm hiç në ushqime. Po pijet, shifni këto pijet e ndaluara me fe, nona e të këqija dhe alkoolit, e prandaj pasojat e alkoolit, ndeshje, harxime, mbytje,
vdekje, domethënë raste më të gërditshme, raste domethënë më të irrituara, runa Zot, po përsëri dikush nuk dalet. Drogat, përdorimi i tyre, harxhimet, dëmet, po konsumimi, tregtia, bandat, shifni Kurani çka po thot. Ndalohet, haram. Po. Shifni puna e duhanit. Edhe duhani si duhan sot është ndaluar në vende publike në tërë botën. Në tërë botën. Edhe shifni çka kanë bërë tani edhe për çështjen e masave dhe premtive të shteteve, qeverive, as kafet, as domethënë klubet, as diskot, as klubet e natës, as restorant, do thotë të bëhen nuk guxon kush me shku. Se dëmet, tytësia, higjiena jo si duhet. A Kurani kur ka folë për këto të mira? Para sa koha ka folë për këto të mira? Vro popull, a ka dikush që logjikon bre? Çfarë të keqe kemi pe Kuranit dhe pe fesë islame? Mos ta krahasoni fenë islame dhe Kuranin si fenë tjera, si religione tjera. Po. Cigaret, sa dëme kimike, sa elemente kimike sot shkencërisht janë verifikuar në duhan, këtë droga, këtë helme, po sot po konsumohen. Biznese s'pëndalen, fabrika s'pëndalen mjerisht. Kanë bërë duhane elektronike, duhane normale, nuk pëndalen. Si në Arabi me këto shishe, me këto nërgile, me këta zora, e Allah i bëft hajër me këta popull i gërdit që mbre. Kanë pru dhe në Prizren me kumë pa për para 2 viteve, 3 kurisha, po aty e këdhe kanë për këtë traditën e shisheve, nërgileve, runa zët, dytësinave, po, jo valla aty është uja ga oqë, aty lahat ma mire, bre. Krebe glicerin, bra, për shemë bre, naltë të glicerina, bra, është, bra, 25% helm, aty pa tjetë duhet me përzinjët, apa me arom, qushijave, dardhave, mjedhot e erë, se mirë po. Drog, kret, helm, po, kanë kriju shishe elektronike, shishe normale. E tani, se si të ballafaqove me këtë pandemi, se si edhe na të japim të kontributin tonë, kontributin në islam, dhe më thonë, si ekspert fejës islame, na kemi që na të përmbahemi dhe të fire ullzimeve koranore. Numër 1, disa ekspert, disa mjek, për na rekomandoj neve, fond dhe thë që na ti përdorim, dhe më thonë, ta përforcojmë ushtrinë tonë brendshme, imunitetin tonë, me vaj të ullirit, dhe më thonë, ta kemi gjithmonë ta përdorim gjatë konsumimit tonë dhe të vajnë e ullirit. Do shta për vendet tonë është pak i shtrejt, mirë po, ja vlen që të bëhet pjesë e kryerjes sonë dhe jetës tonë, do thotë që për zemër e për trum, do thotë vaj ullirit, rekomandohet nga ekspertët shumë për përforcimin e imunitetit tonë dhe të ushtrisë sonë brendshme kundër çdo virusi, çdo smuje. Avokado, nëse s'ka bëj, që ky frut shumë i vlefshëm që të na nuk bëhet kjo. Bëhet në Amerikën Latine, po që asune nuk e përdore fjala po vjen shumë, sepse nuk është pjesë e jonë, por shkencërisht shumë e dobishme për imunitetin. Po edhe arat që vendi ynë është i pasur me këto bereqete, duhet me pas edhe na, do thot ma shumë pak mi përdor këta, do thot ushqimet tona, gjonat natyrshme. E na fund, dhe fjala fundit, që na duhet të jemi edhe kontribuojmë pozitivisht të gjithë, që t'jemi me qeverin, t'jemi do thot me institucionet tona shtetërore, për mirëmbajtjen e higjienës, për mos përhapjen e virusit, do thot që edhe na ta zgjasim dorën e ndihmës, mos përhapim dezinformata, mos do thot përhapim postime, do të thonë që nuk kanë baza të rrënjshme që po na vinë për telefona me mjetet sociale, këto që po i përdorim, po të jemi gjithmonë të gjithë alert, për një kohë tani do të pezullohen gjitha aktivitetet, si xhamiat, po si kishat, si namazi me xhamat, si namazi me xhuma, edhe këtu në Katar, nga sot ka hi fuqia, ligjin e fuqin, dhe thot xhamati, namazi me xhamat nuk falet, vetëm ezani thirret, as xhumaja nuk do të falet, po autobusat publik janë dalë, vendet publike, nga studimet, do thot studentët, po vijnë mësimet nga larg, në online, distance learning, i kanë mundësi, do thot, me programe tani edhe me mjetet e tyre, me telefona, me laptopa, do thot,
po janë me ligjërata do të thotë online, tërë bota është quar në kamp. Për një ushtri apo për një ushtar që Allah ka dërguar këtë virus. E nuk ka zgjidhje tjetër të vetëm t'i drejtohemi Allahu xhaleshanu me zemër, duke thonë Rabbana, o Allah, ikshif anna al-adhab. Largohu nga ne këtë dënim. Inna mu'minun, se ne jemi besimtar. Sa herë që kemi gabu, ta thojmë duan Hazreti Yunusit, o la ilaha illa ant, nuk ka zot tjetër përveç teje. Subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Unë jem prej zullumçarëve pe atyre që kanë bërë gabim. Ja Allah, të pranoj gabimin dhe po kthehem te ti me një jetë të përmirësimit. Edhe populli, edhe bota, edhe Amerika, edhe Evropa duhet të nalen nga zullumi bre. Çka po ju bëjmë bre grek tani bre, atyre emigrantëve çka po ikin nga lufta bre. Nuk po ja qelin dyert bre. Ata duke ikë me ata anije do të nga gomat ato barkat e vogla, ata grek të ushtar po bipja shkojnë nga larg. Ato goma që mu fundos aty tër familja, tër fëmijët bre. Po çka ka bëu bre kryeministri i Hungarisë bre, duke i përjashtuar të gjithë ata që po ikin nga zonat e luftës bre. Po ata nuk janë me miliona, me mia bre, çdo Evropa këtë gjithë mu bashku dhe me pranun ka pak të gjithë, po është bereqet për Evropën bre. Po ashtojnë atyre natalitetin e familjet e ndikojnë pozitivisht, e mësojnë, e punojnë. A e ditu po çfarë zullumi janë? Jo kanë qelë dyrë tonë antës, po kanë me shku adin pi luftës. Gjithë ajo Evropë, gjithë ato shtetet, gjithë ato vendet, gjithë ato parat, gjithë ato tërë ato, do me thonë, gjendje ekonomike, nuk për në gjendje me marë. Po gjëlle Evropën, po është halë edhe Arabia këtu, edhe këta të na, dhe thonë po abitëm, na jemi ma afër së Evropës, se edhe këta nuk po i pranojnë. I zatë të din këtu, ka komente mjaft, po çka po dhëmë ajo? Shtetet, superfuqit e mëdha, me planet e tyre, antihumane, antinjerëzore, antifetare, anti-islame, po mundohen dhe thët me paku numrin e njerëzve dhe banorëve, me mbyt sa më shumë që edhe ta reduktojnë rrezikun nga islami dhe nga muslimanët. E na duhet kthehemi te Allahu xhaleshanu. Duhet vajtojmë çajm për gjunat tona, për hallet tona, se për një njeri i cili është psu në xhami, mu fal 5 vakte në xhami, e tash mi thon, u guxon me shku në xhami falet të shtëpia, vallahi billahi janë shtran bre. Mu mshel çabia, vallahi janë shtran bre. Mos me shku asni umre, asni vizitorat janë rand shumë bre. Dënimi i madh i Allahu xhaleshanu bre. Asa është koha tani për përmirësim, e për zgjim, e për tobe, e për istikfar. E lutje dhe lutje tjera që ka thënë Muhamedi alayhis salam për veten tënde. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Me emrin Allahu xhaleshanu, i cili nuk bën dëm asgjë, as në tokë dhe as në qiell. Qitë dorën, me emrin Allahu xhaleshanu, i cili nuk bën dëm asgjë. Domethënë, as në tokë, as në qiell. I ruaj fëmijët e mi, familjen time, Allah veten time, muslimanët i ruaj me ajetet Kuranit, me ndihmën e Allahu xhaleshanu. O Zot, runa neve nga sëmundjet e rënda, nga pandemitë e rënda. Kështu ka thënë Muhamedi alayhis salam. Ruaja neve nga sëmundjet e rënda që ka qenë atë nga mortaja, e nga lija, e nga do të thotë haresa, e nga edhe humbja e vetdijes. O Zot, runa nga këtë sëmundje. Avdesi, lutja, pastërtia, këta janë udhëzime koranore. Kjo ishte receta koranore për popullin. Prandaj qeveria sot dhe tërë qeverit në botë është koha tani mund dalë dhe mu kthye dhe jetën e tyre me zhvilluar me Kur'an dhe me ecë me Kur'an. Na bëjmë tonën dhe besoj që me kaq është mjaft. O Zot, dëshmo që na predikojmë fjalën tënde, me ato mundësi tonë, me kapacitetin tonë. Prandaj ndorë tua ja Allah, duar tua është udhëzimi dhe bereqeti. Ju falenderoj dhe gjuhës të ndershëm, vëllezër dhe motra, dhe më na bë Allah pak pjesa fundit ke më gjatë ashtu si tregova, për natyra e misionit ke kështu. Inshallah, Allahu na nxjerr nga kjo krizë dhe kalon kjo fazë e rëndë tani, dhe ditë tjera do të jenë më të lumtura dhe më të mirë. Ju falenderoj për ndëgjimin dhe respektin dhe inshallah shihemi javën e ardhshme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aleikum selam doktor, faleminderit shumë edhe për këtë pjesë të tretë të programit. Nëse veç ju jeni i gatshëm se e kuptoj që është lodhje, do thotë ligjërosh gjatë, ti marrim 2-3 pyetje nga dëgjuesit, ne do t'i lexonim dhe do të provonim. Bërë më dërës, faleminderit. Faleminderit juve. Pyetja e parë është, thotë, a është para po, a ka fol Kurani për këso epidemi, si kur kjo e tashmja që është duke ndodhur në botë? Kështu diçka saksisht, sipas studimeve të mia dhe ajeteve që na i kemi parasysh, alhamdulillah, nuk muj me thonë, nuk ka diçka të tillë. Po çka është diçka në Kur'an? Allahu e din të ardhmen. Allahu e din të fsheftën. E na nuk e dim sheften, se çka na vetëm dim çka është para syve dhe prezente. Çka është për te syve, për te perdeve të syve tona, nuk dim. Të ardhme nuk dim. Me që kaq Kurani ka mjeftuar, do thotë na jemi të dopt, nuk mund me prediktuar nesër çka do të bëhet. Mirë po Kurani na ka treguar si ulema dhe sante, nëse respektohen udhëzimet, nëse respektohen këto këshilla, këto parimet e raqete apo recete kuranore, udhëzimet hynore, atëherë do të jetë rrugë shëndosh për mos shkundej në rahati. Po nëse jo, atëherë do të bëhemi si populli Beni Israil, problematik, atëherë do të na shfaqen në pandemi të ndryshme, mesazhe hynore, mesazhe tak me na zgjuan nga gjumi, nga do të thotë nga harresa apo nga mosdia. Allahu çon dënime, çon bela, domethënë çon dënime, çon tërmete, çon do thotë vërshime, çon lloj probleme që populli të zgjohet. Kështu shkon kjo mesie. Nëse shkon për fillësh urdhrat e Kuranit, me izën Zotit, normal nuk ndodhin. Po, nëse nuk shkon, atëherë ta janë simptome që diçka do të vjen. Kështu flet Kurani. Pse? Ka shekuj para ju, ka gjenerata para jush, sikur ju kanë qenë më të fortë, më të fuqishëm se ju, më të pasur se ju, po të gjithë kanë vdekur, të gjithë i kanë lënë pallatet e tyre, të gjithë i kanë lënë kopshtet e tyre, të gjithë i kanë lënë tyre dhe kanë vdekur. As qielli, as toka s'ka kajt për ata. As kush nuk u mërzit për ta. Diktator, do të thotë, na duhet të pas kujdes. Do të thonë, ndimi fetar apo rezervat e mia fetare që thashë, zullumi, padrejtësia, mbytyja, shkatrimi, anashkalimi, zullumi ndaj muslimanëve, të varfërve, bombardimet, luftrat, po kooperojnë për së mirë, ky është shkaku tani tër bota me pagu faturën e kësaj pandemie. Faleminderit. Doktor, kemi një telefonat në linjë. Selamu alaikum, përshëndetje, mirë se erdhët. Wa alaikum salam. Deshta të përshëndes Hoxhën me një selam edhe të bëj një pyetje. Faleminderit. Përshëndesim ju, Allahu ju ruaj. Selam alaikum Hoxhë Vendi. Aleikum selam wa rahmetullah. Aleikum selam wa rahmetullah. Allahu të shpërbleft me të mirat e plotësove edhe ke dhe pata vështirë edhe ndoshta edhe pyetjen me gjetë me bëm, po unë e kam një pyetje. Në historinë, a mon men Islami në historinë në herë më mbyllën institucione, më mbyll qabja, edhe pse ka pasën epidemie, ka pas munja, ka pasën gjithçka, a mon men historia se ndonjëherë janë mbyll institucionet fetare, edhe kjo gjendje çfarë kemi sot. A konsiderohet dënim për Zotit apo sprov për Zotit? Kjo ishte pyetja jam. Faleminderit Haxhi për pyetjet, faleminderit Allahu të rujt. Historikisht e përmendin dietarët, ka ndodhur edhe disa herë më herët mbyllja e qabës. Çfarë date mund duhet pak më referue, domethënë burime libra, edhe me t'i kallëzu datat. Mirë po është e sigurt që kemi edhe raste tjera për disa probleme që kanë ndodhur në Arabi, po është mbyll qabja, do të thotë
gjatë disa sundimtarëve. Nuk është fal namazi. Ka do thot raste. Kur, çfarë vite, më duhet me lexu libra me t'i treguat. Kjo është e saktë. Se përket pyetjes tjetër, kjo sprov apo është dënim, Allah për mua, sipas analizave të mia, unë këto e shoh dënim e shoh. Dënim e shoh, do thot dënim i modernizuar, dënim do thot i Allah xhaleshanu merr me men lajmet para se në ligjërat se na ka prekupuar të gjithë kjo, do thot xhamit e mbyllura, qendrat e mbyllura, po tani edhe popujt në Itali e në vend anën banë për dhoma, tash kanë dalën për balkona, do thot edhe po këndojnë, po vallëzojnë. Dikush e ka marrë defin, dikush e ka marrë do thot diçka, merr me men njeriu i shëndosh tani, njeriu i shëndosh, aktiv, vajza të reja, djem të ri, gra e pleq, po të gjithë mu karantin, mu mbyll në karantin. Këto një mësimi madh, dhe dënimi madh, për ata gjallë, që pi marrin pleqët e tyre, prindërit e tyre, e pejqën me mbyll në shtëpia të pleqëve, apo dikon të pafajshëm, që arreston policia dhe për fut në burg, mas që live përin do thot vitet e tëra, si është halli ati do thot pa fajshë me nejtë ashtu i mbyllur, shifni tash ju në shtëpiat juja, nuk bëzani edhe një hap me dal jashtë, do thot. Me fjalë tjera, kjo është dënim me ajet koranor, për vërtetoj këto, Allah xhaleshanu në Koran edhe ka përmend, po kur e ka shkatrua ushtrinë e Abrahat, ajo ushtria që ka pi Etiopis me shkatru qabën me elefanta, suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. A nuk pedin Zoti yt çka ka bërë me ushtrinë e elefantave? Këtë surë keni dini përmend. Pse Allah e ka dënuar atë ushtri zullumçare në atë kohë me zogj? Shifni edhe kjo pandemi. Ka qenë zogj me guraleta e ka shkatruar tërë atë ushtri. Po thot me një surja tjetër për mas li ilahi. Na e qumë këtë pandemi, e qumë këtë ushtri tonë zëgjve, për me shkatru ushtrinë e zullumçarit, po, telefantave që ka arë nga Etiopia, me prish qabën, li ilahi Quraysh, vetëm për jetën e mirë të Qurayshve të Mekës, kabilive të Mekës, pse ata kanë pas për zakon, ilafi rihlet e shita'i vë sajf, për me shku në verës edhe dimrit për biznes, tregtin në Yemen edhe në Sham, në Siri. Rihlet e shita, për me rujt udhëtimin e dimrit, me shku në Yemen, 2 herë në vjetë kanë shkuë, po, në Yemen edhe në Siri, rihlet e shita e vësajf. E kena mytë atë ushtri për me rujt sigurin e Qurayshve, se aty pejgamberi alayhis salam do të vjen, do me thonë, do të lindi pejgamberi, do të thirrë në emrin e Zotit, e na e kemi rujt atë vend, mos prishë gjendje ekonomike. E Allah po thot pasi që na kemi rujt këtë vend dhe e qumë ushtrin tonë, فَلْيَعْبُدُ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Besoni, le t'i lutën Zotit të këtij shtëpie. Kush është shtëpia Qabja? Kush është Zoti i Qabës? Allahu. Alladhi at'amahum min ju', i cili i ka ushqye, i ka furnizuar nga uria, wa amanahum min khawf, edhe i ka siguruar ata nga frika. Domethënë uria, frika sot janë prezente zemrat tona, do thot, edhe zemrat e botës, edhe zemrat e shteteve më të pasura, më të forta, po që nuk ka nevojë me i përmend, frika e disa beli, tash edhe thash e thamat panika të mo, se ushqimet do të pakohen, rezerva do të pakohen, po hyjëm, mledhni e bleni gjithçka. Kurani, e definon shumë mirë, është dënim për popullin, por mua dënim nuk ka shybe këtu. Tash muslimani normal, ky dënim është sherrja aty në të keqit, e han edhe i mirë Kur'an shkruan. Sherrja aty të keqit, edhe ky i mirë e han, dënohet. E tash për atë mirën kjo është provë. Për atë keqin, as ka mësu tash me vjedh, me biznes, e me restorante, me shit duhane, e me shit shishe, e nargile që ka i përmendëm në ato pimjet alkoholike, tash e biznesi aty në kur ndalet, ai ka mundësi dhe muqmen. Po, e për ato do ha dënim, se do më thuju kanal biznesi, po
për muslimanin shqyqyr që u mshelën ata vendet e këqija, është nimet për Zotin dim, për njëtën kohë edhe sprov tash për xhamia, jo randra ajibre. Xhamia për gjumaja bre. Po, lejohet. Me sheriat, me ulema, kur ka ndonjë rrezik, edhe në Kur'an shkruajnë këto meselet, bën do thot namazin me fal kishfia, bën do me thon namazin edhe xhuman me fal vend xhumas drejken, po ka ndodhur kjo gjatë luftarave, gjatë historisë ka ndodhur. Jemi shumë brengosën. Allah i trojt, po të gjithë jemi. Po vetëm me dua, e me sadak, me lutje, tani do thot du me dal nga kriza, me largu këtë bela. Vetëm me sadaka, me sadaka, me dhon, sadak, se cili, nivel shtetëror, komunal, personal, familjar, po zot largohë këtë bela i neve të fëmijëve tonë, të familjeve tonë, të fëmijëve musliman. E lusëm Allah me shpërndy me të mirat e veta për këto fjale dhe ta minuta që i kesh shpëndzu me neve, edhe e lusëm Allah edhe na në herë më të këthy me të mirë. Amin, ja Rabbi. Assalamu alaikum për me. Aleikum salam. Të gjithashtu ishim me Zotri Mehmet Sjarina, e përshëndesim dhe e falenderojmë shumë për inkuadrimin e tij në program. Doktor, do ta bëjmë edhe një pyetje të fundit për kjo e fundit. Po. Ashtë. Se dhe misioni pak u bëj gjanë dashta pak ti pastaj kute bën pjesë mos bëhet më në tanë për shikuesit e rregullantit pastaj inshallah di. Është ndame do të për gjithë ata që e ndjekin nëpërmes YouTube-s, është ndame në 3 pjesë edhe mashallah. Do të përpiqemi her pas here do t'i ndajmë edhe disa citate të shkurta. Pyetja e radhës thotë kështu: Selamu aleikum juve dhe mysafirit në studio. Deshta ta pyes se po, me që ka shumë u përgjigjëm, a ka ndodhur thot ndonjëherë në histori të mbyllen vendet e shenjta edhe çfarë ndjenje duhet të jetë për muslimanin kur një vend i shenjtë të mbyllet edhe rrjedhimisht ndoshta edhe na ndalohet falja e namazit të xhumas për shkak të kësaj situate? Po, që përgjegjëm më herët, faleminderit për pyetjen, përgjegjëm më herët për këtë që ka ndodhur gjatë historisë. Kanë shumë rëndë për muslimanin, me të vërtet, nuk ka koment dhe me thonë tash, qa për thëmë, nuk ka koment atin, në gushtimin zemra që e kemi, vetëm Allah Gjeleshanu, dhe do të respektojmë urdhra qeveritare, fetare, institucione fetare, dhe thot i përfillim, e ka njetin e mirë për të mirën e popullit, që dhe thot tjenë ma të kujdesshëm, tjenë ma të vetëdijshëm, është rëndë shumë. Allah, inshallah, nuk e zgat këtë krizë. Inshallah, sa më shpejt dalim nga kjo krizë. Amin. Doktor, unë ju falenderoj shumë për kohën edhe për kontributin tuaj në këtë emision që e realizuam së bashku. Dhe shpresoj që ta keni shëndetin deri në takimin ton të radhës. Inshallah, Zoti ju ruan juve, familjen tuaj dhe do të kemi emisione të tilla me të cilat dëgjuesit edhe ne do të marrim këto perla islame. Faleminderit moderator, Allahu ju ruajt edhe juve, ju lënë në kujdesin Allahu Gjeleshanu edhe juve. Amin. Dhe inshallah shifemi në javën e ardhshme me iznin të Allahu Gjeleshanu. Allahu të amanet, selamun alejkum. Aleikum selam, faleminderit shumë. Të dashur dëgjues, të nderuar miq të radios Dituria Islame, kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë në emisionin Jeta me Kur'an dhe e realizuam së bashku me profesor Dr. Hafiz Hajreddin Hoxha. Sonte këtë program të drejtë për drejtë dhe këtë emision pra mund ta gjeni edhe në YouTube në kanalin ton zyrtar programi i natës për gjithë ju që mund ta keni humbur ndonjëra nga pjesët e keni të ndara në 3 pjesë këtë emision dhe e keni të mundur që ti ndëgjani e të i shpërndani. Juftoj sa më shumë t'i bëni shpërndarje, juftoj sa më shumë që ti informoni të tjerët të mbi këto emisione të cilat i realizojmë janë me të vërtet emisione që mbase jo për të mburur edhe për të krenuar, por në radio stacione dhe në televizione shqiptare
Islame nuk realizon në mënyrë të tillë. Do thotë në këtë mënyrë të realizimit teknologjikisht dhe me anë të gjitha këtyre pajisjeve teknologjike të cilat përdoren. Sigurisht për përpunimin e këtyre slajdeve ne e falenderojmë shumë përzemërsisht Hafiz Hajreddin Hoxhën, i cili u përkujdes që këto slajde të cilat ju i keni parë gjatë gjithë emisionit në program të jenë të shfaqura dhe të keni edhe me anë vizuele këtë transmetim. Isha në mikrofon unë Avni Lugisi dhe ju falenderoj për kohën që ndat me ne, ju falenderoj për pyetje dhe për angazhimin tuaj në këtë program dhe ju ftoj edhe në emisionet të tjera. Deri në takimin ton tjetër, mbesni në mëshirën e të Madhit Zot. Asalamu alaikum, natën e mirë.